Jemi këtu tek Bill Clintoni në Dardani, ku tregu i gjallë për mobile është riha përsëri në Prishtinë dhe gjitha ata që merren me bujqësi po dalin të shesin produktet e tyre në cepe të ndryshme të Prishtinës. Ku ne tani pranë vetës e kam edhe zonjën Valbona. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe shpresoj që po kalon mirë dhe e ke nis ditën mbar. Po, mirë e kem nis ditën, mirë po kalojm, faleminderit. Atëherë që shpo ndihni tash që është hapur përsëri këtë tregu? Shumë mirë, shumë mirë, shumë e lumtur. A mendon që domethënë duhet me dal kështu edhe me i shit produktet e juja? Po, normal. Po, normal se na prodhues tamam, çmëthon bio, çmëthon edhe plus pak me banesë ja ka fillu tregu, po mirë apo të faleminderit komunës Prishtinës që na ftoi apet me dal. Ti je një fermiere e suksesshme, që këto e dim gjithë. Atëherë tregon me çka ke dal këtë në trak. Edhe besoj që çdo ditë ndryshon ajo rutina juaj. Po, faleminderit shumë për këtë natë. Unë për momentin këtu veç kom dal me fidone, me erza edhe me hudra. Po sa ke pas në shtashtitje ditën e parë, thime ashtu? Kundra që është ditën e parë, super o kanë, mirë o kanë, leqë, edhe mëse pas shqitje, me jim në kanë të knasht, be që i krejt në kanë oru, që me thonë mirë se ordin, edhe i një banu, në kanë thonë tepër. Po, a mendon që je me çmimet njëjtë si vitet e kaluara, do të thonë që ke dalë në treg? Unë po, me çato çmime janë njëjta, me çato prodhime, çmëthon edhe mirë. Atëherë unë të uroj shumë sukses edhe në ditët në vazhdim. Besoj që e keni një javë apo? 3 ditë kena një javë, të martën të sheshi Zal Pajazitit, Merkurë kena këtu te Klintoni, tajteve kena te Adem Jashari. Po, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Gjithashtu, tash këtu kam edhe zonjën Mihane, cila edhe ajo si çdo vit pas viti ka dalë edhe këtu në treg. Atëherë dashur, tregam çysh ka nis dita këtu. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Dita ka nis super. Na kanë pritur shumë qytetarët, ju kena mungu pak me vonisë, po cila ka qenë është arsyeja që keni dalë tash me vonis? Arsyeja o konë komuna që është nga ka thirë, nuk o konë shkoku juën, pëndurën të onë, na i kena prita ta. Nisë edhe o konë ku ha mirë, kena mujtë vëlla edhe mes me nëllë të rigun heq, po... Atër të regon me cilat produkte ke dalë këto satë? Unë jem dalën me produkte për materijave, kam shirupin e shtukut, që onë një pije e artë, është shumë shëruse, është përbronitis, për ata që kanë probleme me primarjen, është për kush është kaps, alergji, edhe qatë shumë e kumë nuk lullën, e kumë ja kumë rrujt lektarin që mësë mi hupë, që me konë shumë efektive. Po që shë përgadit këto? Kja përgaditet, të ashti me limon të azë, 24 urë do të me lonë, ama do të me jarujtë mas shumë të qëto, mi gjithë lullat shumë të fresta, për me jarujtë lektorin e lullës, për me posë efektin të manë. Edhe jëmë shkuan me shirupin e trëndafilit, edhe shirupi trëndafilit, limo që onë i pije freskuse e shëndeshme, po është edhe shumë mirë për organizm, për likore, se do mos jam të bo dhe për ftyre, për kësi jam të krim, po jam të përgaditen për pastrimin e ftyres. Më thanë këto i ke dy produkte që i ke treja? A mo treja që janë, po kjo është edhe i mirë për infekcione urinare. Se ne i kena përdur për para si shirup edhe i kena mi prit mustafirt, nuk ka post pje tjera së kur ta shiko, i kena gjitha. Në natur në kam përdur orë mustafiri, kena bon shirup, drëndofilit për mi prit mustafirt. Amon nuk ja kena dit në efektin, qëpar efekte këtë mira pozitive. Po për ata qëtëtuar që të ndëgjojnë këto një intervjist, sa e shatë këtë shirup? Këto i këtër euro i kam, e këto të shtukit i kam ka 5. I kam me shqeqer edhe pa shqeqer. Edhe me shqeqer është 5, pa shqeqer është 4, apo përten. Përpan mundike që është viti i 9 edhe që dilni do më thanë gjdo herë këto, gjdo vetë?
Po, jena shumë të lumtur, është pak e punë në shtirë, është e rëmë, afrinira, janë... A di me konë ku hakese, është e zashë. Po, jena mësu, me pas nërqë, është me pas punën tonë, edhe këta dush punën tonë, apet nuk mund është më dërzë kërqishës. Unë të falenderoj shumë që i ndave këto. Shumë falenderoj.